Parlamenti i Kosovë së mbledhur të hënën pas dite për të miratuar përbërjen e qeverisë së re disa orë pasi mbajti mbledhjen e parë pas zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit. Në orët e paradites, Parlamenti 120 vendesh filloi punimet me betimin e 114 deputetëve të pranishëm. Të drejtave të njerëzit në përputhje me ligjet e vendit dhe me standardet evropiane. Betohem. Më pas me 69 vota u zgjodh kryetari i parlamentit Glauku Njusa nga Lëvizja Vetëvendosje, e cila doli fituese në zgjedhje duke siguruar 58 vendin në parlament. Zoti Konjusa pas zgjedhjeve të 6 shtatorit të vitit 2019 ishte zgjedhur kryetar parlamenti, një post në cilin qëndroi për një kohë të shkurtër. Ai u pasua në atë post nga Vjosa Osmani, ndërsa u hoqi ministrinë e jashtme në qeverinë e ish-kryeministit Albin Kurti, që u rrëzua me një mocion mosbesimi me 25 mars të vitit 2020. I falenderoj kolegët e mi deputet që ma besuan këtë përgjegjësi të rëndësishme. Unë zotohem që do ta kryej detyrën time me nder, me përgjegjësi dhe me përkushtim. Për mua nuk do të ketë deputet të kësaj apo të asaj partie. Për mua si kryetari i kuvendit do të ketë vetëm deputet të barabartë të popullit të Kosovës, sepse kështu jeni. Zoti Konjusa, më njëherë pasi mori përsipër edhe punën e ushtruesit të detyrës së presidentit të Kosovës, i kërkoi kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti kandidatin për postin e kryeministrit. Sipas kushtetutës, presidenti propozon parlamentit kandidatin për kryeministër i cili jo më vonë se 15 ditë pas emërimit paraqet për bërin e re, por lëvizja vetëvendosje vendosi që më njëherë të çojë përpara procesin e formimit të qeverisë. Me 58 vende në parlament, lëvizjes vetëvendosje mjaftojnë partitë politike të pakicave kombëtare jo serbe për të votuar qeverinë, e cila do të përballet me probleme të rëmëkëmbjes ekonomike, luftën kundër pandemisë COVID-19, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndonëse nuk është përfshirë në përparësitë e Zotit Kurti, një nga sfidat që e presin qeverinë e tij është rifillimi i bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, e cila vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës. Ajo që është ende e paqartur se çfarë do të ndodhë me postin e presidentit, zgjedhja e cilit do të përmbyllet në fillim të muajit të ardhshëm. Sipas kushtetutës, zgjedhja e presidentit kërkon në dy raundet të para të votimit 2/3 të votave, ndërsa në raundin e tretë mund të zgjidhet me shumicën e thjeshtë prej 61 deputetësh, por në votim do të marrin pjesë të paktën 10 deputetë. Tash për tash, Partia Demokratike me 19 deputet dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës me 8 syresh kanë hedhur poshtë mundësinë që të votojnë kandidatën e lëvizjes vetëvendosje për këtë post Vjosa Osmani. Ndërsa Lidhja Demokratike që ka 15 vende ka paralajmëruar bisedime me Zorin Osmani para se të marrë një vendim. Dështimi për të zgjedhur presidentin mund të çojë sërish vendin në zgjedhjet e parakoshme. Diplomatët perëndimorë kanë bërthirje partive politike që të shmangin një mundësi të tillë, me që Kosova ka nevojë për institucione të reja në një periudhë sfida shëndetësore, ekonomike dhe politike. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.